Bashkia e Tiranës dhe Federata Shqiptare e Basketbollit me përkrahjen edhe të biznesit kanë organizuar një aktivitet të bukur sportiv të quajtur streetball, ose quajtur ndryshe, basketbolli i rrugës. Nën kryetarja e Bashkisë së Tiranës, Nevila Gjindi, është shprehur se organizmi që ajo përfaqëson do të vazhdojë të mbështesë aktivitete të tilla të cilat ndihmojnë arktimin e të rinjve. Në kuadrin e gjallërimit të jetës së qytetit, sot kemi sjell për qytetin e Tiranës një risi, një bashkëpunim i Bashkisë Tiranë me Sigalin dhe me Federatën Kombëtare të Basketbollit. Kjo është një gjë e re, siç e thash, është një basketboll për të gjithë, është një street basket Tirana, kështu e kemi quajtur ne, dhe është një bashkëpunim i suksesshëm që do vazhdoj gjatë. Edhe presidenti i kompanisë së sigurimeve Sigal, Avni Ponari, ka shprehur sigurinë se biznesi do të vazhdoj të mbështesë aktivitetet të tilla sportive. Shpresojmë që Bashkia e Tiranës të mbështesë iniciativë të Federatës Shqiptare të Basketbollit, natyrisht edhe me mbështetjen e biznesit. Mendoj që fusha të tilla ku mund luhet treshe, Tirana ka sot plot hapësira, të krijojmë mundësi të gjitha moshave që të lënë kafet dhe të drejtohen këtyre fushave. Streetbolli u zhvillua në një fushë të improvisuar basketbolli, të vendosur në lul ishten për krah vëllezërve Frashëri në Tiranë, dhe ndeshjet u zhvilluan në dritën e projektorëve. Në këtë aktivitet morën pjesë afro 50 të rinj të ndarë në 10 skuadra.